Sa edhe të shohim se ai erdhi në Argnisës, mërgimtar. Argnisa po na ndihmon. Argnisa ka bërë shumë mërgimtar. Hajde. Argnisa. Përshëndetje. Përshëndetje Eni. Përshëndetje për ty Agnesa, po shpresoj që veç po e she pas ka plot njerëz të i prit bashkëdhëtarët, kështu që uroj me kalojë të sa më mirë. Ja, më mode kur aeroportin e shoh kur. Okej. Shumë mirë. Më vjen fort, veç ka nisë me dal, edhe ne si gjithmonë po shpej edhe biletë. Po kthyrem sa po, sa po. Ti ka qenë rrugën a? Ha, mirë shumë. O, për është një zonjë të vërtetë. Ja, shikon edhe ju vetë. Po, po ndohë këtë, në ndështë ta, në të qëtë. Po, mirë. Përshëndetja. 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 Si, a e mirë. Mirë. E, jemi live, prej kanal 10-et. Edhe, e, kur poshtë të të vesh me të ndrejshë e mirë, ta shimë të e po një zonjë vërtetë. Përshëndetja. Prej që e bako, Bjarë? Prej që e bako, Që 31 vjarë. Që 31 vjarë. Sa t'i me najtë të pregana? 4 javë. 4 javë, mirë, tërë. Ta është ku përshëtën, kush për fratë? Shpitane. Në shpitane, për kënë të mërë mollim atë shumë të për krej. Për familjen, për do. A na ke pru diska, jo, a? Për të pro, tako. Po, a? Po, se zbëllë një herë, nërë ka përshëtën e qenë ku përën. Prej njëve, që në është ka juve ju mërë molli, sëllë kemi shpëndot birik. Njërës, në ashtë atë kini të regua, e kini majtë në shashtë. Shumë falem ndjerit. Edhe është një zetë, soze, dhe të ka dojtë për burë. Falem ndjerit qëto. Falem ndjerit, kallu së mami, të në të në të në. Unë nuk për ju në dëgjojnë, shënë drejtë e ide, a jeni me mu? Po, jemi me ty, Agnesa, dhe jemi në linje, kështu që po të përcjelim se qka. Të po me këti mëra. O, po miken. Përshëndetja. Pje, si kalove rrugën? Mirë, kalu, mirë. Si gjithë. Si gjithë, edhe si dëmës kur e dini që keni marrë në Kosovë edhe ma mirë, a? Edhe ma mirë, përsa që edhe gjithë jenë atë punë, po, edhe ma tepër se gjithë. Edhe ma tepër se gjithë. Edhe ma tepër se gjithë. Sa? Ma tepër se gjithë. Po, përsa që, po, që përka, së ka e keni... Po, edhe... A keni dojtë në si vjetë të më katirë të kërkoshën dojtë, ma pëmë sërne? Okej. Djallë dojtë, shkine e marë të ndjallën. E marë të ndjallën? Po, veshë në vejta, ta në të firëmi, nëse. A, në vetë në, ta në firëmi, në kanal vejtë më gjejnë. Kur ta matëm në djallën, veshë të adresën të adje dhe kushinit, kur të ju thirëm. U, kry, kanal vjeqë, kanal vjeqë. U kry, kur e martë të ndjallin, ka zëra? Po, s'ke di, ata s'ke dënë... Halo, që ka gjitha? Halo, s'ke ka gjitha? Kër ka pak problem, po dukë ka me prit, ka gja? E pak, po, pak ka rëbosë. Tregëne, a keni mëndu në herë me investu në Kosovë? Edhe nëse po, qka kështë të investu? Edhe kena investu, po edhe dhese që shpesur me edhe në investu dhe ma tepër së sotë. Në qka kështë investu, për shambut, nëse kështë do është me hopë një biznes në Kosovë? Cili kështë me qenë biznesi dalë që i kështë dorë në vërë? Përgjësi kështë kësha, nuk të vita është nuk përcaktaj dhe në cilin dhe që kësha e investu për gjithë. Oke, a ka në ju shqim që u mërë modë e këtu në Kosovë? Që më të keni atja? Flia. Edhe atje për që të njaj, a keni njës me nësus vitrat me flia? Po, a? A për shëllë e qëfar ideje, e, so që ati kam blinë në Kosovën, zvitër e qëtën flijat. A për shëllë e qëtën flijat. A po a, gjermanistë, më fajtë, të në të më uqën zvitër. Po kështu, okej, këfa herë nuk në fli, po këm pru bjurek, të ndetjen, a të përqenë, me qëka i dhe nashën bjurek? Po, edhe me djaj, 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 edhe me Një buft mirë, prej ka nga gjithë që të kene, falem dirit shumë. Kalem një sva ma mirë, tëmë tëmë. Gjithashtu ju kalem një mirë shumë. Tëmë tëmë. Hej, sa që ti mira. Okej, ta është përshuim edhe që po prejtë e shumë rëgjintarë. U, ikën. Po ikën pasha zotin, po ikën.
apo bënë qëto, si gjithmonë kështë të prejta, bashkë me ta, edhe vishë e gjithmonë mikrofonin qëto. Që si, a e mirë, që të pëgallajnë? Mirë shumë. Kënë për prejtë me? Rejnë. Rejnë, a ke do në tonë e keni gjallin jashtë, apo? Jo, përve, vete ku jetani? Në Gjermani edhe jo, o zë që shpikoj bre, vesh pikoj në mërgjimtar, vesh pikoj. Po valoj, që shto jo mënda, dhe vesh pikoj në mërgjimtar. Tregëm një që sa vite jetë një në Gjermani. Në Gjermani, apo? 32 vite. Për shka për ju merë mëllë këtë masë shumëke? Për njerëzit e tonë dhe për gurë këti venë në merë mëllë. Apo ju prej sërë mirë si gjithë mund? A keni pru diçka që vjetë a ju? A që për vjetë? Shka keni pru? Gjithë shokolada? Shokolada të kur gjënë s'njane. Shokolada s'njane kur gjua? Jo. Pore? Sa pore pilani alla i dhe? Ja, së shumë me dhanë që i kërënë sa lëmë, sa së lëmë vendorin i lëmë. Po, vëlla, bërë që ashtërë. Nuk syrë ata, nuk sërëne, nuk është të e në kur gjo për vendin e ju. E, të rëgëm ne nëse ju kështë arë dhërë, kemi investu di shka në Kosovë. Në shka kështë e investu? Shka t'je nevoja në vendorin, është mirë me investu e, shambëll. Shka të A keni me thash për tritë në Kosovë, thash që ndoshta po flite që po e lojnë Kosovën edhe po ikën jashtë? Se cili njeri mëse vetë në dodo, mëse një thëmë profilë mëzdelë. Mëzdelë, po. Dhe ta provojnë. E gjenë vetë në fejtë. Po si ka përqiju këtyje. Po. I kërë e përqenë, vazhdojnë të jetoje, se jo. A dhe sa keni me najtë ashtë? Na? Po. Edhe tri javë. A, ba, po si të mukëno është krejt. Na i bëse ma diçka, kene? Po, kap, kemi, ka na dhejtë të sve. Ama okay. Vim për njerë të tonë që na mërë. Normal, normal. Vim tri herë, katër herë në vetë. Shumë jetë. Falim diri, a me ndëri na herë mu kështu krejtë në Kosovë me jetë? Na po, mërë, një jashtë këthehen. Po, normal. Kështu që në kemë të krejtë. Kemë biznis tonë. Ka po punë në ju atja? Biznis tonë në kemë. Kemë Qa është? Kerre që ndrinë. A, makina që rëgullani, okej. Wow, e në Kosova, keni menzu najherë me uop një t'i? Karmën po. O, shumirë, falem dirit shumë, kalem një sohani, shumë të. Wow, do me thonë kam biznes dvetin atja. Dije që, shëndreti ide, dije që shqiptarët atja edhe pëse jetojnë, edhe punojnë me vitet tona, arrinë. Arrinë shumë, edhe kjo është e mirë aksojnë, na ndëgjujnë ashtë gjithmonë për shqiptarët edhe arritje të tyne që na bëjnë trenuar gjithmonë jashtë vendit. Shumë vërtet, Agnesa. Arpon një mirë, sharpon një bukën, arvesha, të regëm një princesë dhe në përbjene. Prej Lundrës, wow, që sa të kepo në Kosovë? Që dy mujë, apo të përbjeshe shash, a? Po. Ani, prej të regëm, a ka morë modi për na jushtë në Kosovës? Jo, në shumë së këtë në kjo. Që, ja vëllojnë për bureki marë mollë, ja? Ha? Mare burekon, edhe ju bëfë mirë, kalem një sama mirë, tonë tonë. Qëndreta, më duke ta më të diqka? Bala, Argnes, qatë bureka, jetëna unë tu. Nga njerë për më duke që ere këto. Hajde. Po, ku je, për që sotë këmë po? A e mirë? Po e furt buri valojë. Pa ke vu gëjt po e furt. Po, që gjithë e? Që të ke kalu? Mira. Se po përë që në kalamajt për e Anglije. Për e Anglije? Wow, a ju ka marë male. A kjeve? A vinë shpash? Ma zëve që jenë Londër? Jo, jo dhe shpash. Për që të banjë jenë në jo? Jenë në Kukës. Nga Kukës i bukur, okej. Merën një burak, të ata mekën. Po, bëse që i ka mo... Ja, ja, ja. Tani që kemi rrët, falim dhejtëm. Jo, jo, të në zërotës, zërotës një kanë gjithë. Morë për atur. E që kam? Jo, nuk këllë atë të tjetë. Sa mëra? Po, hëllë më takë, nuk këllë atë të tjetë. Jo, më që gruja pësë të këmë në mëra. Këthejtë marë oma. Marë i tja, bëta në krejtë. Agnesa, për pak me ta këthy marë omen. Për pas me ma shpito, para me ro, e kësha pru studio, e kështë të ndërjetë një funde. Aaaa, po ma. Sa përdojnë tja, bërë veç pak, qka? Hajde veç pak, pyte. Ej,
Jo, po mbyla, po veç pak edhe po ike. Agnesa, i kemi edhe 2 minuta kohë, kështu që... Edhe 2 minuta, që edhe 2 minuta e gjitha një që për falë të doa. Hajde. Në aeroportin e Prishtinës. Okay. Një në live, në kanal 10, në emisionin Vera 10. Që shenë edhe që përkallënit, të redonë? Ate. Dhe cilit bandjene? Jemi komunës Kipionit, qatë të në shma gjenë. Okej. Okay. Jemi do në morë qikën. Qikën. Se në emi e kep. Okej. Okay. E prej cilit band po vene jo? Ati aj? Tri andri. Apo vene në shpashin në to? Tri herë, kërë shpashin. Apo, a? Tri herë, katër herë? Në vetë, vinë në Kosovë nga Anglia. Të regëm një atje, që ka punë e bëne, që ka punë anë, që ka dëne. Hotelori dhe... Êshtë e juja. Po e. A ke me ndunaj hap me investu në Kosovë? Po ja. Po me investu. Ke investu? O, që ke në? Sorry. Po me falë, Valesa, shtimi, kreta me në kris, e rritë lija, e shtimi. A, po ma falë një banesë? Po më rëtë se jo. Për një marat? Me një su me dhonë me mojë. Duja është me di manja, ka është të di. Ha? A të ma falin një banisa jo? Ku, ku është banisa të regëm ne? O, Shëndret, Ile, Buna Pora. Ajde për ajde. Kërë një kanal dhe, një margnita, po, vesh shkru mje dhe, a din të që shkru dhe pasima për një. A e për tjene? Po, pa tjetër, pa tjetër, kanal dhishin e për tjelen krej. Të regëm ne pra, që është tja bujna për banis? Që ta është në qëtë shëjtë? Shumë të lajër. Ha? Shumë të lajër, shëta? Oke, veqë më shkru një edhe në të regëllit dhe më thëmë a bërni si bëfacim qëto. A të njësa urime ke fitua një banis, në kështë Kosovë. Oke? A dhe të një një, ha? Dhe jashtë, dhe jashtë. Ti që duket nga ka dë, e përfundoj Argnesa, e fitoj banisën. Dhe sigurisht kemi pak probleme teknike, po nuk ka lidhje sepse jemi drejt për drejt. Ashtu është i thash edhe 2 minuta dhe është kuaj durë që nejmi... është e sakt, jo po është edhe e sakt, ashtu më nuk dhe që lukësh. Jemi ka është e sakt.